Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 12 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Në nënpërcjellje të policisë së Kosovës, i arrestuari me inicialet SL, i dyshuar për krime lufte kundër popullsisë civile, është sjellë në gjykatën themelore në Prishtinë. Ai do të dalë para gjykatës për masën e paraburgimit. I dyshuari për krime lufte u arrestua të enjtën në Leposavić, derisa policia Kosovës, konkretisht drejtoria për hetimin e krimeve të luftës, pas një pune hetimore disa mujore, më 20 qershor ka dorëzuar kallëzim penal në prokurorinë speciale në ndyshimin se personi me inicialet SL duke vepruar në mënyrë individuale dhe në bashkryerje ka kryer veprën penale krimet e luftës kundër popullsisë civile gjatë luftës në Kosovë në regionin e Gjakovës. Me ftesë të Ministrit të Punëve të Jashtme të Kroacisë Gordan Grlić Radman, Ministra e Punëve të Jashtme dhe Diasporës Donika Gërvala po qëndron në Kroaci për të marrë pjesë në forumin e Dubrovnikut. Gjatë këti forumi, Gërvala do të paraqesë qëndrimet e Kosovës rreth sfidave të paqes dhe stabilitetit në Evropë, si dhe do të ndaj përvojën e Kosovës me proceset e integrimeve euroatlantike. Në marginat të forumit të Dubrovnikut, Ministra Gërvala do të ketë edhe takime dy palëshe me ministrat e jashtëm të vendeve pjesëmarrëse. Ndërkohë, Presidentja e Republikës së Kosovës, Vjosa Osmani, ka pritur dje në takim ambasadorin e Francës, Oliver Guerot. Në takim është biseduar për zhvillimet e fundit në vend, samitin e ardhshëm të frankofonisë si dhe procesin e antarësimit të Kosovës në organizatat ndërkombëtare. Në njoftimin e presidencës theksohet se në këtë takim, presidentja ritheksoi për kushtimin e Kosovës për bashkëpunim të vazhdueshëm në mes të institucioneve të Republikës së Kosovës dhe Francës në të mirë të qytetarëve të dyja vendeve. Nga një korriku fillon subvencionimi policës kufitare për mërgatën. Kryeministri Albin Kurti, përmes një postimi në Facebook, ka thënë se bashkëdhëtarët nga hëna mund të marrin falas policën e sigurimit me vlefshmëri një muaj në cilin do prej pikave kufitare hyrëse. Polica e subvencionuar do të ketë vlefshmëri një muaj nga dita e lëshimit hyrjes në Kosovë dhe subvencionohet vetëm për automjetet jo komerciale për pasager deri në 9 ulse. Vazhdojmë me lajme të tjera. Policia Kosovës ka shqiptuar mbi 1500 gjoba trafiku gjatë 24 orëve të fundit. Gjatë së njëjtës ditë janë regjistruar 40 aksidente trafiku, 22 prej të cilave me lëndime. Policia po ashtu ka arrestuar 26 persona. Dy turistë kanë humbur jetën dhe 19 të tjerë janë lënduar në një aksident me autobus në Malajzi. Dy shtetas kines humbën jetën dhe disa të tjerë u plagosën ku një autobus turistik u anua, ndërsa pol tante në një tatë pjetë në Geting Betang të Malajzis të shtunën. Dy viktimat meshkuj të cilët vdicën në vend, besohet se këshin betur të blokuar në vendet e tyre gjatë aksidentit të orës 10:40. Departamenti i zjarfikësve dhe shpëtimit të shtetit Pahang tha se hetimet fillestare zbuluan se dy persona vdicën, ndërsa 19 të tjerë, 16 prej tyre shtetas kinez dhe 3 vendas u plagosën. Dy pasager kanë mbetur të blokuar në automjet, ndërsa të tjerët kanë pësuar lëndimet e leta dhe kanë mundur të dalin nga autobusi. Autobusi turistik po transportante 11 burra dhe 7 gra, të gjithë shtetas kinez, së bashku me 3 burra vendës gjatë aksidentit. Raketa Falcon 9 e SpaceX ka lëshuar satelitin e internetit Starlink në orbit nga stacioni forcave hapsinore në Floridë. Ndjekim në vazhdim pamjet pa koment. Yeah, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
M1D chamber pressures are nominal. Të nderuar shikues, ishte kjo e tëra që kemi përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Ne takohemi sërish në orën 13:00. Bashkë mirupafshim.